Drenushja Mirit, ti je Drenusha Mirit, Drenusha Mirit. Po ti të paktën, unë nuk shahem konotacion seksual si ky. Drenusha Mirit, ky ta Drenusha Mirit, ky ky. Shoku jo që do. Edhe e di pse ta ka thënë, sepse je me malin pastaj. Drenusha Mirit, Drenusha Mirit. Ja Drenusha Mirit. Drenusha Mirit. Ja Drenusha Mirit. Drenusha Mirit. Ja pra Drenusha Mirit. Ja, po ti e the, nuk e tha Miri, nuk e thash unë. Bëj kujdes me betimet që bën. Bëj kujdes me raportet e tua. Ruaj ato pak lekë që kanë ngelur. Mos i luaj me bixhoz. Mos i luaj me kuqe e zezë. Luj, luj. Mos e luaj kuqe e zezë. Unë e di shumë mirë Mos i luaj kuqe e zezë. Mos i luaj ato. O zot, më fal për tana gabimet. Ja, unë i pranoj. Unë i pranoj. Unë i pranoj tana gabimet. Para shqiptarëve. Ky ditë shet Bajramit, vlla, unë i pranoj tana. Ja, unë i pranoj. Ja, unë i pranoj, vlla. Ja, i pranoj. Nuk e di a është Bajram sot, po me qenë Bajram sot nuk lejohet me fol me ty. Ja. Jo, jo, me qenë Bajram po sot nuk flitet me ty. Pse jo, fol? Jo, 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 Bajram me fol me ty s'bën. Ja pra, ja, jo, jo, jo. Zoti Ja pra ku është? Ja. Zoti drejt. Ah, ikën vizën. Ja pra. Ja, ja, ja. Bajram me fol me ty? Ja. Ikën. Ja pra, ha. Ja, ja. Bajram me ty nuk flitet o burrë. Është turp. Është është haram. Stenaldo, Drenushja Mirit i them ram. Dhe ajo po qeshte. Po e promovote veten sikur e një e tillë. Miri është predator. Atë pret Miri, të ketë drenush. Të ketë drenush. Të ketë drenush, atë pret. Predator, njeri që ka humbur këtu brenda jo fytyrën, por çdo qime mjekre. Po po, ndrohen, ndrohen. Çdo rrënjë qime e ka humbur. Ndrohen, ndrohen. Aty është ajo, s'kam se ta ndroj unë. Dhe jeni budallej që mendoni ju se po vihet ajo në siklet nga manipulimet e fjalëve që bëni ju, se aq e ka trurin ajo sa ju, hajde Fare, e di budallenj shumë hajde. mirë kush jam. Nga një njeri pa nivel as që preke, po është turp që ta dëgjojnë njerëzit çfarë thotë ky. Pa për veten time e di shumë Jo mirë turp unë. është çka ka thonë Stenaldo në fakt.